në Shënkoll 1-1 dhe fitore pikërisht në dinjë kundërshtar. Por le të shkojmë te goditja, mjaft të bukur. Shullazi e dëshiron shumë të gole, ka kërkuar gjithmonë, madje ka realizuar një takim përpara se të zhvillonte me Dinamo City me numër 17 Xhelekun. Ja blon të majt. Mundësia për të provuar zonën, është Mehmeti goditja më njershme. Arrin në Hoxha me qëtësi ta mbledh në duar. Në shumë takime kemi qenë ajo që kemi pritur shumë kundërshtarët. Mehmeti e kalon drejt sërish kërkohet Mehmeti dhe vjen goditja fatmirësisht jashtë. Topi drejt Hysenit, mundësia stopon mirë, por në momentin e fundit që si këmbgul Hyseni, lëvizja mirë, prandon diçka dhe ka 11 metrash. Kontakti është drejt në këmbë, ndaj nuk heziton Nuhi, fiton të 11 metrash Hyseni. Përballë Bakalit, kapitenit, portierit të Dinamo Cityt. Niset Hyseni. Dhe goditja është qendrore dhe gol shënon Fabio Hyseni. Minuta 13, Partizani 1 Dinamo 0. Tashmë dhe festa e kuqe. Dhe gjithë në ofron këtë moment kënaqësie Ilir Hoxha. Karaj. E godet qendrore let për portierin Hoxha. Autori 4 golave. Ideja është mjaft e mirë, topi që mbetet dhe shkon në rjet. Një skemë organizuar në detaj nga krosimi i asës dhe kthimi në zonat i topi me shumë klasi Hysenit, më pas Elçeni, Elez Elçeni gjen golin e dytë Partizani në minutën e 22, 2-0. Mjaft bukur niset Partizani, prej Bibaj. Edhe një kërkohet Hyseni, po thuajse shumë i ngjashëm momentin e penaltisë për të fituar. Fabio Hyseni vetëm mes 2-3 lojtarëve bën mirë dhe çliron hapësirën, tashmë duhet goditja. Eziton të parën, vjen e dyta! Shumë pranë golit Fabio Hyseni. Kërkon të shfrytëzoj këtë hapësirë, këtë aspekt numerik që sapo vjen edhe ngushtohet, Dinamo vjen afrohet me shumë forca, por Hyseni bën gjithçka vetë godet. Gjen të gatshëm Bakalin e më pas ndërhyrja e Tabajt, por faul është vlerësuar ky duel mes Tabajt dhe lojtarët e Partizanit, por një pritje mjaft e bukur e Bakalit. E 39 minutë, Shullazi për Hasan. Dhe krosimi drejtë në zonë aty ku Hyseni duhet një preke dhe goditja që në dy kohë për Bakalin. Dhe një herë Hyseni nuk i jep goditje më të mirë, megjithatë tregon gjithmonë i rrezikshëm. Pse mund ta provoj tani? E godet Qelemeni, shkon mbi tra e rrezikshme. Hyseni provon dhe bën mjaft mirë, shikoni një solo e Hysenit i rrethuar nga 4-5 lojtarë të Dinamo Cityt. E shikoni Vjellazi futet drejt zonës Hyseni, gjithmonë Hyseni kërkon ta mbyll vetë, bën gjithçka mjaft bukur. Fabio Hyseni. 3-0 Partizani. Çfarë goli, një solo e zgjidh vetë ky lojtar që ka bërë mjaft mirë që në minutat e parë duke shënuar golin nga pika e bardhë, tashmë gjen në këtë mënyrë, por do duhet edhe një një dopjet e Hysenit dhe një gol i Elçenit. Hasa, Shullazi, i sapo futur numër 20, rrezikon shumë Dinamo dhe mundësia goditje që bllokohet nga Hoxha. E tashmë Partizani duhet të dalë me shpejtësi. E kjo goditje prej Bibajt shkon në port, por ndërhyn Bakali. Një ndërhyrje vendimtare e portierit kapitenit i Dinamo Cityt. Kucia. E godet me forcë, jesh kuadratit, kjo tentativ e Kucis, e bukur kjo ide, përveç barazimit pra. Po shikoni çfarë bën Mehmeti, që kërkon ta zgjidh vetë, kërkon të lërë gjurmë në këtë takim, duke parë këtë vendosje. Topi drejt Bakalit, mundësi e mirë për të arritur dhe arrin me sukseset parabla që ndërpritet në transversa e pa fat në këto çaste. Bakali bëri gjithçka bukur Partizani, ndërkohë që nuk ka më kohë mbyllë këtu takimi javës 14 me fitoren e Partizanit 3-0, 2 gola të Hysenit dhe 1 gol
i Elqenit i dhan fitoren skuadrës Kuqe, fitore mjaft e rëndësishme që e pozicionon tashmë Partizanin në vend e 4, më të qetë, më të sigurt.